tumor i gjirit nuk ja ka dalë të mposh dhurata gegën nga lezha, e cila prej një viti lufton me sëmundjen e rënd. Ajo tregon se në përmjet vet kontrolit, ka kuptuar se diçka nuk shkon, e kështu ka nisur kalvari i vuajtjeve. Të ba dush e dalova vet me dorë, një gjandër, edhe më shty një kureshtja, vazhdova ekon. Gjanat ishte një diçka vunare që ishte një diçka që o do të të ndiqte, doli që ishte tumor, e kam përjetu shumë keq. Operacionin e kam kalu në mars, gjithë gjam ka kalu me sukses. Kimiot i kam vazhdu në muin maj, dhe jam në fazën e 7. E dhurata si shumë gratë të tjera, dyerve të spitalit, përballet me shumë vështirësi. Ajo tregon se sa i mundimshëm ka qenë ky vit bashkjetese me tumorin. Janë të vështira, janë të lodhshme, ana ekonomike, ana psikologjike, ana shëndetësore. Si të mos mjaftonte dhimbja që shkakton vetë sëmundja, dhurata tregon se medikamentet e kemioterapisë nuk gjenden në spitalin onkologjik. Kjo mungesë ka detyruar t'i siguroj vetë, gjë e cila ka kosto të lartë monetare. Ilaçi kimiove kryesori nuk gjendet te spitali onkologji dhe ne na detyru me dal me xhet vet. Ajo na ka kushtu 100 mijë lekë. Plus kushton edhe një ilaç tjetër që futet në serum, ajo ka kushtu 25 mijë lekë. Shkon edhe ilaçet mbas kimiove, ato 40, 70, edhe 100 kanë shkuar me vështirësi se të presësh në prallë atje, nuk gjendet ilaçet në një kohë të tjetër në spital. Dhurata nuk ja fal vetes neglizhencën. Edhe këtë si apat vetës, se unë po ta kisha ba një eko gjiri, të të shpara një i vitit, unë kisha ba vetën operacionin dhe kimja tja. Tashmë për dhuratën, nuk mungon shpresa, ajo po shkon drejt për mirësimit. Presoj, besoj, të në zotim shkon që të gjamë mirë. Falë zotit edhe bluzave të bardha, jam grit kam. E me gjithë gjendjen jo të mirë shëndetësore, ajo tregon se ka vijuar punën për t'i ardhur në ndim familjes së saj. Në kuadër të tetorit roz, dhurata i bën thirrje çdo vajze dhe gruaje të mos neglizhoj kontrollin e gjirit në mënyrë që kjo sëmundje të mos marrë jetë.